Unë e kam dashur Ilir Metën dhe e duaj Ilir Metën. Mund të kisha krim pasioni me Ilir Metën, por divorc me Ilir Metën nuk e kam menduar kurrë. Monika Kryemadhi vendosi të qëndrojë në kraj Ilir Metës në ditën më të vështirë të jetës, duke e shfaqsuar nga çdo akuzë dhe duke marrë përsipër çdo pagesë të bërë në kohën kur ndanin të njëjtën çati. Ilir Meta nuk ka paguar asnjëherë në jetë të vet asnjë shishe ujë. Kam paguar unë çdo gjë dhe çdo transaksion në shkollat e fëmijëve të mi. Kam paguar unë çdo gjë dritat ujin. Kam qenë unë ajo që kam marrë dhe rrogën e Ilir Metës në bankë. Ilir Meta është marrë vetëm me politikë. Monika Kryemadhi këmbgulli se nuk ka shpenzuar asnjë qindark për ndërhyrje estetike, për të cilat flitet në dosjen e Spakut. Faturat sipas saj ishin për një tjetër trajtim. Që Spaku gënjen në deklaratën e tyre ku thot 106.000 euro operacion. Në moshën 6 vjeç fëmia im është operuar dhe mjekët i kanë thënë një javë jetë nëse nuk bëhet ndërhyrje. Ka bërë dhe Ilir Meta një operacion shëndetësor në 2013-ën, që nuk e ka paguar Ilir Meta, e kam paguar unë. Nxjerr Spaku faturën 1800 euro të heqjes një lipome të fëmisë tim. Nxjerr Spaku faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer dhe e thotë si operacion. Nuk kam bërë asnjë operacion plastik, se po të kisha bërë, do kisha turp, ta thoja. Pranon se me Ilir Metën ka ndërprerë çdo komunikim. Komunikimi im me Ilir Metën është për 7 muajsh zero. E sikur të dua unë ta vizitoj, nuk pranon ai. Një paralajmërim në formë kërcënimi e kishte edhe për ata, të cilët i vendosën prangat Ilir Metës. Pse kush është Ilir Meta që e rëmbejnë ato ashtu? Pasaj na del dhe një motor fakër atje që e godet në kokë. Parojnë që Shqipëria është një fshat i vogël, dhe gjithë një themi. Ka vendosur të zbatoj masën e sigurisë detyrim paraqitje, megjithse akuzon Spakun për nxjerrje të sekretit hetimor dhe goditje politike. Altin Dumanin e sfidon t'i hap letrat edhe Edi Ramës.